Dërsa Prokuroria e përgjithshme ka çuar në kuvend raportin e të dhënave kriminale për vitin 2023. Sipas tij, Vlora është kampione për veprat penale, ndërkohë që Dibra, vitin që lan pas, i zë vendin Përmetit për numrin më të ulët të akteve kriminale. Gjithashtu, sipas të dhënave të raportuara në këtë raport, mësohet se ka pasur rritje të krimeve seksuale dhe vendin e parë mban Tirana, ndërkohë që për Prokurorinë e përgjithshme, problem gjithnjë në rritje mbetet krimi online.